Pakot e kokainës me logon Dior të cilat u sekuestruan për herë të parë më 18 qershor në portin e Durrësit janë shfaqur sërish në kufirin mes Kosovës dhe Shqipërisë. Policia e Kosovës ka sekuestruar rreth 9 kg kokainë në një automjet të mbritur nga Shqipëria duke vënë në pranga dy persona që po transportonin lëndën narkotike. Lënda narkotike ishte paketuar në mënyrë identike me ngarkesën për 324 kg kokainë që u kap më shoferit maqedonas Nazi Fajrovski në muajin qershor në portin e Durrësit. Ora News mëson se në operacionin e përbashkët mes policisë së Kosovës dhe policisë së shtetit, mbrëmjen e smartës janë arrestuar shtetasit Elsaje Tirana dhe Elsaje Tallalli, të cilët sipas regjistrit të gjendjes civile janë nga Shkodra. Prangosja e tyre është bërë në datën 7 shtator rreth orës 21:45 në pikën e kalimit kufitar të Vërmicës, menjëherë pasi kishin kaluar me automjetin e markës Peugeot nga Shqipëria në drejtim të Kosovës. Pas dyshimeve për shenjën e kokainës, automjeti i dy shqiptarëve është përzgjedhur për kontroll, ndërkohë që verifikimi ka gjetur 9 pako me kokainë. Kontrolli fizik i kryer brenda automjetit ka evidentuar se pakot me drogë ishin vendosur në pjesën e poshtme të sediljes së pasme. Policia e Kosovës në deklaratën e saj për ngjarjen thotë se kokaina është zbuluar në sajt të bashkëpunimit mes doganës dhe policisë vendase, falëndimës së ofruar nga autoritetet e Shqipërisë. Paketimi i njëjtë me një pjesë të kokainës së kapur në qershor në portin e Durrësit duket se ka identifikuar një tjetër deg të këtij rrjeti të trafikimit, kësaj radhe në drejtimin e kundër që kalon nga Kosova. Pjesë e kësaj linje në rrugë toksore ishte edhe ngarkesa prej 400 kg kokainë e kapur në Podujev më 17 maj të këtij viti.